É, Márcio, você já ia pra um jazeta. Ja se njohet kush. Ja se njohet kush, po kam shef që mi ja okup zemrën vlaznive, kam shef mi ja okup zemrën kushërive, që kur ta shohin shpin, me e pasat e bazenin këtu, unë e hi lana këtu me të shoshin. Vish në breken gushica, ata shkojnë e lahën në pru. A, më zemë kesh. Në patmet pa ja bonat. O i sielë të mi ashti që aty për të adresh. Del, del tash. Del sa dush. Kështu ka ka marrë këtu. Këtu lodh me gjëzdinit bazan të afu. Ka një nëjë qenë. Qup, qupët, qupët, hej! Andrej, shikon kjo, mamaj. Dhe të ja! Që që? Dhe të sabib. A vlo dhe mërë. A këtu të ka ka? Shë të ba? Dhe dhe qikë, a? Shë të ba të? A të mba! Pas ke orë dha? Shë zëtë. Ka morë e s'kam hi halo mrena. Kur mre i rrë? Ha? Kur i rrë? S'po ka të zonë kur po vjena, s'kur po shkën? Prom mërë, ka morë, prom. Për në ma? Po, shënë zëtë prom i rrë. Më shkëtu po këtu? A vlodhë mërë? Që, ka dole. A je burë i fort? Në, më shkëti. Në, mi nash, nash. A, nash. Mirë, bo. Qësh po pa ka të zonë? Mirë, bo. A po lodhës? Ja, mërë, ka pak. A po mërëzitës? Ka pak, qështu. A vetë jara me gru? Jam rëmë jam me gru e me asipo. A? Shkaj të vetë, e... Shkaj se kam flejt prom, jam kon të miki. Po sa shtaloje, e thire i farë kompanijet pastrimit. Mi lypi 200 euro. E thash, apo... Me ta lo, a? Po. A kishe hiti për gjardhet ere, me të dhonë me himelo. Qysh? Gjardhet, po tha me himelo. Qysh ati na kompanijet 200 euro, mua 60? Po dhe? 600 milon se si. Se me, po nuk ka shumë punë, se jam ka du me emlu. Thash, vishë ta pastroj pak, e jam ka du me emlu për si vjetë mos. A kujnë për do mi qita? Ja, e ka, jo, e ka me asim, e ka me cerodone. Jo, 600 më milon nuk hi. Nuk i prishi këtë durë, me zbaj gojë, më kanë botë bukta. A vlodhë me? Që? Shaj ki punë? Mirë. A i në kejtë? Që shbenu një kojë shapra, më thoi, mori ishku drejtë të mistë. E se orë shpetone, mi qilë, me ajerës, mi qilë dritore. Po tash mos e ki shyllë sa ti, hadë ujshmi qëtë. Po në sonë rrive shpetone, gjërë, në kom shpidhë temën. A? Unë e kom shpidhë temën. Ja, pa, e shkaj të lo, këtë di më nota, shkaj të më konë vira. Po desh të me më lubër, por thash mos me elon me asë. Pse, po këtë që, kja vua nuk kom të thy. Kja me të hinë shenë të hinë asë. Hajde. Hajde, hajde. Hajde pujsh me shto. Ku? Shto pujsh me pa. Me të thojera. Pse? Me shpaj garu. Edhe për nashtë, valoj se mrena kesh në zetë, dujnë e vish pak në prabor. Po e posh një farbi, ishti që to. Që to, thash mos ka hina i qenë, valoj. Ja, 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 adës ujshme se ku ka koha mirë, ku ka si. Ku, me shfar kuhe mirë, mës baje gore, mës shfar të... Por, zota, hada, hada, mës... Dime në tash. Ja, por, mës e mës e në majna, se që ditë në gotë, jetë të nejtë, brejna të nejtë, rraqë. Hada ujshme. Ua, s'ki nevoj, mi thonë, në pedi ku e ki hollin. Ha? Nuk ka në vajë shoqë ajo tas me don më fol, se lemo më mçit kof asok. Hina mrana se kam të thon diçka. Edhe u puna shumë seriozisht. Bile kum dosh me cilin telefon me çonë zgjall në çet vikan. Paguaj biletën, hajde sa puna serioz ne. Amo, ama si pas ke orë mirë bu. Serioz fol. Po. Ja po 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 na serioz ti si kur shek i pun. Ti më mund ta vani sa 500 ti shkon pun tonë po mer bot. Ha do ushme. Po ta çoj mallin meron ty. Ha? Po ta çoj mallin lypsa. Ja ja, nuk ta çoj mallin si ai plokë që në korrez ndar tani e çi çi lypa ti ka telefonin me katër kamera. Sa se më zi jeti, vish. Çe. Ka vit mia hek kofën se drysket pa sa bi pak çike kof. Po sa zata kofa ku trenoj tash. Unë ti nei goti edhe kofa ti. Ket mi ti nei goti, ket. Ja i bodalla. Se? Sa me bomi ti nejt goti që shë lip ti unë në shpitam së mbje me nejt heqe, mi se përshrëva? Hadi një mrena se e kom një farpune, pa qore e kom, me kojt dert me ty sën me halkë sën shkej me kojt, se o morre. Me ty e kom, duhet pa qore unë ti, mu morë veshë të gjallë se, bëllë mo ke. Hadi. Pas ka hi në bërë dika. Heq. Ka hi në bërë dika. Po, kom hi hamon. Garant. Jo, pas më tan. Te pore to kasilet. Vetëm kanë hold kë borx, mos e kërkuj sikom. Te pore de ka kasilet po nerva. Hë. Hane bacabi. Hane. Pas ka thot çike. Po, tha po është doshka pak me krasi dresh. Bacabi. Ta shta pak, shto mi. Hate pe himra na mos më lësh çash çash çash. A ju bo unë pa çil? A? Më së bo në me... Hate për një hesë për këshu, shumë e sa grejo të në qyshës. A i ki lakom? A i ki sharp të lom? Po, mëre. Por zotë mos më hin me kom të palome. Qysh më shkaj të fërë të qartë kom.
hadë mirë se erdhe. Ka... E, kërë ma shkenë, he gjallë. A u shmi shto të dera, u s'më himra në me zhujtë të pihin, asë se... Unë nuk kesh i shtrim lështë të... O, është të pihi borë, përë, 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 njëri zbonë, se kjo blijet a pet... O, të sabim? A jenë konë këtu, së qenë konë. Tashti janë, shuqyës janë, qështu. A e grejo të shumë e vëjshme, pas ka fshim, mirë. Por zota, hatë ujshme të dera, është atyo se është të pihi i lame, është asë. E, bo dolla, që është bë të dera, më shma i gore. A e drejshë. Që shje? Mirin, është në shmirë. A e në keton? A zotë mirë, po i ka morë, kranë ke mora një 4-5 dit. Me kranë, ja kënë ishme pëllu? Për që s'ke pëllu në tritë me kranë, po pëllu në qëta? Ja, kranë, ade e ka morë kështë smunë të asë, e erdhën thash një 4-5 dit, thash po vishë, thash... Edhe ta shve kranë bashkë bodalën, që shë hanë, furën, që shë mashtruën, me të dhonë 2-3 ditë përshim kështë i smunë. Ko? Që di, vëllash. O, të sabim. Që shë cilova unë, beqa që... Ku? Ta kësha lujt bodalën, ta kësha lujt trentin, kur s'kësha punu, dajmë, kësha marë pare për Zvistranëve, tonight. Pa, o? Pa a zëtë janë ta marë borë, po jam kur zhonë Moskosha, jam 200 euro, plus jam aty. Jime pak nuk me lujt, a? Pak me lujt, a? Jo, a zëtë Zvistranë, jo, pash a zëtë Zvistranë, nësë në banë bodalë, a vlodhë ti? Jo. Shaj keni punë? Jo, po që shtu ka krejt që shini? Hojde, pojde. Qësh është e minja, qësh është nona, krejt? Që i besh? A o të mujtë, moj? Va, gojë, be asë njona, së janë një nona, mo pet dhe plak, është. A? Aja mo, sa të është nesë, së? Jo mërë e fort, jo mërë e fort. Pjojen, të mlidhe në ujë, më zvet maru, më zërë, jena, për shka me bon. E, po ta shaki me bon, ta shdo vjetë e keni bon, ba ca bibe, sa ne. Shëqyrë zotit pun të mjetin. Shëqyrë, po t'kallëzhe që po më thirin s'pja dojë, specialiti në për t'pome, në për dorsma, se valë hamena e të ndikën shpi. Lunje. Po, shë asë të sa, jaja, me më shpi më strehesh asë të hiks pas nasë shkatë. Lunje, lunje, ako mis me fulje edhe unë e muhabet grave, me botë të në edhvish me grave, shka me botë tash. Po, me fjallë të grave, shë asë të të në herë. Qishtu, qishtu. A, pe hani qukullot? Ku e ki grunë? A? Ku e ki grunë? Se? Po, e vish, po thamë në pruka një kofën e sene. A, pe doj gocëk? A, pe doj një gocëk? Po, vjen kesh ti me maqë. Po? Mos ha shumë se janë zvizrës, janë tasi. Era prom, atër kështë të mishë, nejta, flejta, kam flejtë prom aty të zhjushë edhe të zhjushë. E lashtë, thashem, ale, letërën manikje aty, thashem në vje fshin pak shpine, pa i gotën. Me kon flejtë aty? Me kon flejtë? E kam subën të eme, unë aty të bimë. Po, mërë, kam po vetë me pore të mija, o për cabim. E me kon flejtë aty të bimë? Me manikje në shkazët të colak. Pas për dje morra. Jo, majhë. Dhe flejtë njëre të gjyshe, të bërgjyshe. Ky ka rëshibët, ky ja ka pak arty demokracisë. Ky demokracia që ditet me ta. Va cabim? Që shkën më remosht dhe 60 vjetë me shku, me fjetë, të gjyshja me gru, thohë që se ka po që ta në jetën të najtë me ta. A i të folë nëjë sana? Ky ka rëshibët, o, ja, ja. Se nuk po të një pishtë ushët se më të të një, va cabim? Ha, ja, e s'ko gojnë, ku ku po të një, ja. Me morë, a pinë të mone thashtë të marrë dhe i tobol qëtë? A, dajnë! Mirë se të pruni, zote, i kam ble, i bleva original, shë zëtë sokat. Ani, ani. I bleva original, e... Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Shka katra e ja, shka dole, se nishin pune kam pasha zote, pa cabib mos më vënëshëm. Martin. Sa janë ka të vynë? Puna o kështu. Ja se në të vytë. Se i ka marrë, një 3-4 mi franga i mërë në beti. Nuk kem të vytë pare. Ama i shkepcë. Nuk kem të vytë pare kësi una. Nuk kem të vytë pare, po i marrë me ma dert një far pune me ty. U doshtë edhe ma herët, nështë apo që. U ma shtruve e hongra furën. A ma që tashti... I ka ordrani për mdo këtë bëllë kema, Martin. Bëllë kema, te që tu. He, kita i se në të lashe me eminin, në këtë në mu doshka? Kësh më do me eminin? Hija, më do me eminin vesh deka. Hm? Deka. Adin, këtë nasi, të ki këtu? Ja, i kam unë këto të firmë, se kam dështë se i këtë në lështë. Aha. Hmm, fëll, fëll, shka! Martin. Hmm. Turit njëra, falim njëra. Jo krejt, ba ca vim. Nuk janë ta krejt mu hongër dresh, janë atë njërë vetë e ha njëri, jo krejt. Për u, thash ka që është lapit. Jo, nuk janë kokrat lukëthit këtu. Shkytu, po, se po mi me... Vesh një janë, jo, po që hisë për maras qëta. Ta ma qëri, të rëtë. Hisë për maras qëta. Shka kotreja, ba ca vim, se pasha zote ishin punikam, pasha zote ishin punikam. Ti që tash që shëqyrane të mirë i ki? Po, fani me njerës të modë, zëtë... Me zëtë me vetë me kejtë... Ma kanë këthuj fëmija me të mirë, më ka hecë puna marë... Shëqyrë... Po, shëqyrë zëtët që kanë bo munin, ba cërë... Shëqyrane... Thash qatë nëmë... Me morë edhe ti kishë bo në Zhvicër atë...
e hertu ti, hertu one, se e vallohi, nuk e kam për veti, po për më ime shti, kur destan i bje pishman, të po ta mundësi me mor, e se mërë e mërzitës të njëtën tjetë marak për stekon. Me renonën t'i gjollë, se ashtu kështu, une me gruën te mës me nonën gotin e mu. I na plokë dhe natë smutë, së pe këshu me vetën e le me nonën, vallohi s'pa mundëna. Qërë e Bacabil? Që sa ka nejtu në mojë, e që sa ka rënu sërnën, po thash me t'arrit pak edhe t'u jufti barlakin, mere që qënë zhvizës t'ashe enorë mundësit, qua t'u rënë, kur gjo, një i patë e mirë sa t'i përkonë t'i këshu që t'u. Qërë, nuk është nuk e kam menu, për që su më konë zemra me morë, u më konë zemra për që dhe ditë zotit bile manikja shpeshëm, thotë. Thot se mure bile pak nonën, se mure bile pak nonën. Që po ta dhe ngrumja. Po. E di që gruja ju të menë të lonë mas nonës tërë. E. Pa. Po. Pinë vakte ka kalëzu vetën. Pasha zotën. Ja, ajo më thot, shpesh më thot. A dhe bile kur të harroj, ore se unë ka njëherë harroj. A dhe se mas punë dhe jo është të jiri, jo kredite, jo fmija, jo shkolla, jo puna, jo firma, jo letrat e firmës, jo... Thot, thasha njëna kënina. E, ma nike ma qëtë shpesh nërmen. Aha, mes me një. A fole me nonën, a që, a po mund është mi a bon garancionin? Me nonën vetë, po? Po, e, jaja, nonën tullë. E, po ani bon një garancijën. Po, nuk muj. E nonës gjallë shojnë vizës e shojnë që aja me orë me punu në zezën, së mund, sa jo plok. Ja, për ta shtela të kusur vjetë. E, po që ta? Unë e këtu një letra, që ka vynja... Qërë e Bacabim? Mere, ta shtela... Ti tash nonën e ke mojt e këtë e ishtashti. A, ke mojt? Po, e këm pas me bërgjë nonë. Po, që ashtu është? Shëshër zotit, je konë kësaj dhe ka shpia. Po. E ke mojt ajo, që shto dhe te ajo nuk rënë, nësë ka rënu. Ja, s'ka shumë. Tash, mos o kurit edhe për i 10 vjetë, hada dhe ishin 105 vjetë, se nërnujmë gati edin. Ko? Hada dhe i 10 vjetë, por nëj, ki 25 vjetë, tash mos o kurit, më thonë, ja murë Martinë, se u met njera mu, mas mrami met njera mu, ty shko njera pështë, e ke mojtë, so vjetë, e tash më shko njera pështë. Sa i meqë që mërë ti? E që ta po thamë? Allohë, ke zonë bashmirë mu këfilë, këve të funë, shumë i meqë, interesant, pëm që ditë. Po thamë, për mos më ta hupë njera në ty e kam. Mire pas ke menua, pas ke menua, gabim. Une, shusht kam shu, dhe e shtashti ka 500 euro për shdo mujë, se jetë e shu. Jelë, isha pas ngullë. Pse? Isha pas mashtru, kër e këna bo marveshin. Ja. E kishë në shku kontratën, Bacabim. Biba e mon nonën, Martini e për shdo mujë ka 500 euro, dollin në konto. Biba e mon nonën, Martini e ka nonën, bibës. Pse? Qere për të këllë dhe një shka. E kësha pas hungër kje për në asë që shkupit, bilon. Pse? Po shqyr ka dollë, tash kontrata i ka skadu, të në tjere së në më qënë, të pirmbaru se së në më qënë, se... E tashti... Pse jë ngullë, se nuk jam të të morë bërështë? Se pak o të gjollë 500 euro. Pak! S'po më dollin, tash mu ka hopë këshqia. As për mua, për gruën, lema për nonën. S'po në dollin. Ka hypë këtu me hekër. Me nafë, me benzin. Në nonën se kena të hekrit, as me benzin se kena nonën. Ola e gurit i shkona e nonë e ju. As me benzin se kena nonën. Tash ka hinë benzinit e nonën. A rizitini, shampuni, këtë të hinë atë. Bacabim, nuk. Për që s'kam shef, e marë sot nonën e marë me vetë në Zicërë. A, në marë e shef i vetë, të lukë përsta ju morë. Po nuk mujë. Pse? Nuk jam të mujtë, se nuk atje nuk të letrat atje në gemende dhe asin nuk ma pranojnë. Nuk mujë, nuk i plëcoj kushtë. Nonën me në është mirë, qysh gemende? Ja, ja, gemende në komune aty, po tham për letra për sene, banesën e vogël e kam. A? Ta shë janë rejtë fëmija, se cilë pedonë sobën e vetë. A? Po, nuk po ka njëri, se atje ta këshyrin, a mund është me garantu për ta, edhe ta lypin, aty ta lypin, a ki kum, a ka ku me nejtë, nona. A? Sa i Gjermani nuk është budo, nuk është të me nejtë 20 vetë me një shpi. A s'pas ke vendi një shpi, a? A zëtë jërë nuk kam soba, shpia vogël, të tash, po. Po thu që kërë qështë të në mërë nonë, ato se shpia mështë, s'ko kërëna? Vish për shëtë punë, për kur zhonë tjetër se kam lonë. Moshkëll i halollit i ti. Ja ta kom lakmi për shëtë. Rallë kokë si moshkëll në këtë nahit të ullë. Lej fjallëta. Qërë është ka po të thamë? Mirë bënë qatë shpi që po thu s'ko venë. S'kam. Qështë me martinë nonë një akoj sa gjyshe jo të tri, hermëra në motë mutit, vjena të rrinë, ka një mujë ditë, po ko vena për gjyshen tonë për nonë në grusë, për vjerën tonë. Një! Dë, për misë tu, po ka vena. Tre, për bëgjëno këtë me orë me gjithë grua, tu e mi adoti një së o batina, po ka vena. E për nonën tonë nuk po ka vena. A? A? Bata. E nënë e ju të ka pas venë me të mojtë në barka? Nënë mujnë. E me të një ty ka i shkelmën ka e së katën. A? E nënë e ju ka pas venë, shpi me qërpiq, dy soba, një gjuzënti që aty ka pas ven, me na mojt njeve, mi mojt
mi u boj izmet, me kunet, me kunon ta. Hajt bërë, mëso më hap mot, mëso bat ashti me mojt mu ligjirata, me mojt derës ashti mu këtu. Se shazot, ta kam pagu me pare, zëtë një. A me pare, e kinin shkru kontratën, po ti kam shu ka 500 franga për shdo muj, 500 euro. E la bëllë ta ashti mu, 500 skoran, 500 shi, që ta ashti hiq mu. Zblina una, asë nuk shita, asë nuk bila me pare, mërë nonë që. Po nuk voj une, une s'mojt të s'mon, ku do me lonë onën? A? Ku po do me lonë? A, ka qare dhe për këtë. Nuk ka qare, nona rënë të ti, bëllë mirë është nuk. Mërë nonën, ndash, kur du shpini. Nuk moj, baca bib nuk moj, pasha, shqit një met, në fyt nuk moj. Ani mërë s'munësh me qënë Zhvicër, s'pukimun, si e pas, tu pas ka zvuglu shpijet, pas ka hinu i zere, mërë nonën që në pej. Ku? Tu shpija e pleqve në pej. Se kina nga kërkan pes, kina familjë lakës. Shpia pleqve ishtë aty. Ndëm me shu nonën? Ha, qa të që, e? A jem njërë me menë bëtësabib? E po tashtë... A i të di që ka i të folë, shushë se nuk janë gratë këtu me nani, e me nani katoni, thujnë dy djenë, dy të shnosh, dy të punë të mirë, me marë nonën me shu ndëm të pleqve? Ani dhe, ma një mërë në Zhvicër. Po nuk moj më e të di se s'moj se nuk kam venë banes, nuk kam. Ani dhe shki venë banes, që pe qojna që kishë venë bëllë kreveta? A të holë kipi loshin ka 700 euro me qunon në dhe bobin. E ty 500 euro po duken pak, po duken shumë që mi ke lonë mu me qunon në shpy. Ja, ja. Shko jep i 700 euro, qua aty edhe, edhe jep 700 euro, edhe e qenonën edhe ta rejhin. Ja, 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 ngëm. Po ta rejhin ta shpullotin ta susi. Ja, ja, ngëm. Nonën me e shu ndëm të pleqve jo, po 700 euro të banja dhonë e ty, rrugën. Po he që edhe 1.000, adin 2 ka 500, 2 lejla që janë, më mi dhonë. Ju edhe fonë. Bacabib. Ja se me pare nuk e kësili nonën. Po du me morë dhe ti me po shka është me mojt nonën shpi. Bacabib. Po du me adit lezetin edhe ti mërë nonën. O, Bacabib. Ti pasuar me fjallë të minjës shto. Pasa mosh gruja. O? Të pasa mosh gruja. Ta pasa mosh kryt gruja. E ta shkjoar ti me fjallë të grus. Se Martini pun të mirë të uknosh me grut vetase. Ta shka me bon tja shkatroj me jetën Martinit. A, me shkatroj ka jeta me morë nonën. E. Ani dhe unë me fjallë të grus, ti fal me fjallë tua pra. Mere, nonën qua në Zhvicër se putë. Nuk moj, nuk moj, une nuk kam drejt me bo garancion. Ani. Vjerën gjyshën, vjerën i ka marrë, ma njike jo ka bo garancionat, Bacabibi. Jo ka bo e babë se nonës. Ajo i ko punt ma mirë nge mene, se e ko rogën pak ma të mirë, Bacabibi. Motrës vetë që ka bo ajo. Ati i bajanake që ka bo, ma njike e ka bo lirat. Une nuk moj me marrë nonën. Po asë në pej me e shu zban Bacabib, ta bajon e ty 700 euro, për shdo mujë së kur me konë të e shu në dëm, e monë të nonën. O he që ti gjallë, edhe 1.000 euro më mi dhëmë të thash edhe njëherë, nuk e moj, ju pëse se moj, e pëse s'du me mojt nonën. Po po du edhe ti me pravu shka është me marrë nonën e me mojt. Qikaq, ndash, dy ullë ki. Në gjoth, në shmojt, në gjoth, me rënonën që në Zhvicër, nësë po të me mojton jetën, 6 muja që, 6 muja këtu, edhe del në në shë, në shmojt, me rënonën që në pej, i e pështat që në rëdhë të rrejhin, që, që ka që? Dë me thonë pasohar punët e ishtu? Zgell, Martin, kjo është e mërota, më së pyti më qartë, a di në gratë në e sanë përshet punë, a veqënët? Sa, hiq, veqënët e. A onë sa hi? Si një, një që i bojnë dy. Që ka që? E me ta bo 1200? O heq, o heq bra, mërvesh, ju edhe... 1200 për zëmuj. E, më së mërët të mua këtë pazar se nuk i nga të godit metra drungve për dimën. A bon të rejt, a bon në manira, për mashtaj. Ja, për nanën një nga të folë, po adi thash me ta një mu ty, adi që... Urë me të nikur, tu bo pazar për nanën. Ha? 1500 me ta mua e handi me 1500. Ha? E të hëndë në drejt që të hëndë. Se? Po heq... Pare janë edhe ato, o Bacabib. Uaj, di që janë pare, po une nuk du edhe fonë, s'du. Për pare, se moj nonë, kaka, mi moj 1500 euro me mojt nonën, pa e më tra nonën be. Po që fare vladi unë në këtu, se bëj këtë punë kërë. Mere nonën që e në Zhvicër, moj e 6 muj, 6 muj këtu. Zgell, ndash mere dimit, ndash mere verës. Në gëmë, që tash bojmë pazorë, në te edhe mirë me gashë, zgate. Ja e pazorës bëjmë. Ja, ja, gëmë, gëmë, e di se ki me pranu. Benven i gëzjashin, po ta bi e ki prej meje, unë ta bi benven i gëzjasht të e këshër nonën. Për herë në kofë t'i apashore nonës. Jo, më shumë. Për herë në kofë pazore t'i apashore nonës. Shko për pjesë shko në pazore mërë. O, i shfarë, fa për dhe. Se? Vikë, më flisë dërë. Bërëve prasta. I gëzjasht mërë. I ku për e fjesht. Jo, për bërëve i gëzjasht. Ka dole mu dhe mëti. Heq. Ani për ta marë x7 prona. Ako x7? Heq, për. Gjipni.
Ti ki marak gjepni. E di që ka marak gjepni për ju. Po rezervierin e ki në shpe Baca Bibe, edhe ben vermi parku të dyjat. Ate dreshin, Grand Cherokee. A? Po. A? Po ato, e kom për gjyëti, me dojnë me gjyët me zagon marë, me pasof, ca. Qësh me zagon marë, 14.000 franga kjerë, qësh? A në shka, pse? Me poret mija marë e kam bleta, kam prushtu. Më se përbembe, më se pësi më të në qirë, se të kape mere qo këtë dush. A në kipli, a hipi zagon, a zagarit, a shkapoj, a vit që kipli pazosh, ti në kypek pun për mu është, e Më si pështë me ta që më ta shikë për hekra. A ta bibe në venë shtoqë? Po, si stash darë thiri hekra, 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 i thiri ata. A ta bibe në venë shtoqë? E mirë është, e mirë bodhë është shtoqë, a? Oj, ju, ta shë kom të pandorë që ne kom rrisë sozën manar. Bodhë më tim kema shtru me dhe me vje që mi prushe prestë edhe më rajshë edhe s'mi loshë. Ta shë, jo, jo, dhe vjenë ma treje du. Ma si bashkë më këtë tikë. Po vjenë. Dhe që është trishtim me bo pazor, me përnone, me pëvi, pes që kem gjonë mund, gjonë që është të sprëvëna, po hajtë, ma se tu ka tek, ma se të bashkë mu ke tek, bima përvejn ma tre, që s'ka ku shkën. Ja, Bacabi, përgjën... Nërë, 2022, ma bje, dije që pa ta kol me benzin, nuk e lo, edhe nga, dizelli, mës ma bjerë. Du ma pro bizin. O, Baca Bibe! Me bizin që. O, Baca Bibe! S'po du ku ta kollin saba me pritetin zi ngreos. Edhe më mbo kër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 
hak nona për BMW 2022. Po nuk e ka hak. Asnjë rrom gjë stalo. Un MT që është 2022 ajo kushton gotë 300.000 franga apo çabib. Nona e ka hak. Ani, ja. Si ka me tel të kusur vjetë karnu nona që ku i ka hak. Nona e ka hak. Si ka hak nona. Ti me a ble balonin matë mirë se të bëgjet pacullë dhe drepiz bre. Ja. E Martin Qani, Martin Pisi, burë i plak. Morë të fatë vjenë. Ja, unë jam Zhvicër jaci. Një nonë së në mund. Një nonë në kino. Dy lasni. Një nonë shpinë për dhëtë me mund. Morë për të fatë vjenë bre. Pi. I pa fëtyu. Ma prush për vjenë ma tre. Ena, nëa, që shi thëjnë? Em të që mërë është qësh, a i të diqë? Qa tu? Ta shë zotë të gotë të 300.000 kushtën? O, 400 gjusë milioni për nënë, shka janë mërë me dhonë për tyje? Shka janë mërë? Ndash e bojna që të marveshje, e bojna kur nënën më se merë. Në këfë që si harami, kur më se merë. Vesh kur vishë të shihe, unë e nënën e mojë, që shë ko mojë të tash, a petë se nënën e kom të kom qesh, e jam ja, ma mirë është mi apronë, ma mirë mi apronë BMW. Ti e din tash, ti e din po të tu. Me marë nënën me mojë të më qëtë manikja pi shpija, ja së më lënë asë në shpeta, ne? Mes edhe pa shpija dhe pak. Unë e ullë të qile, qëre mu qëfar vlavi ki, qëre qëfar vlavi halal ki, qëfar vlavi sëj ki. Unë nuk e ki vlavin që ti më shelë ullë, të në dyrë, po vlavi e ki vlavin që ti qelë dyrë. Po fu, për një BMW M8 që ti e mojë nënën, a? Ta ja, besë, ndash në shkrujnë, a pëtëm në shkrujnë. Ja, me kontratë. A osa hi? Ku të bëhat një mujdje që të tabi? Si një, një që bëjnë dë! Ku të bëhat një mujdje që të tabi BMW nënën? Vishë fjallët mos me ha? Edhe unë e për të thëmë, ka lërë një mujë. A din? Një mujë. E nuk ma bje BMW. Rritë të qmimi matë. Mësë më thujë se kom ditë, sonë me të prej më besë, ti e ditë që së kurës të në prej, asë kom qef në prej. Ti e ditë që onë e kurgjo, kurgjo, mësë pa që a bonë për këtë venë, për këtë trullë, kur ka thyrë dikush kom dollë, kom përgjegjë, o hajtë dhe bojë rëmë. O të pëshu shumë. Ta kom rrujtë pasonin, ta kom rrujtë njërësën, e meritojë të gjohë. Ja, zëtë për që e meritojë të meritojë të njëshë, po. Ashtë që kjo... Do me thonë ti pasohar për me fitu bënven, ti s'pasohar për nonë, hisha se pas e ka sa vetë punë në nonë, sish. Ja. Për herë nga koftë... A u kry? O, kry, kur t'vjen bënveja, kime në nëshkru kontratë qëto. O, kis me. Shë dore netë që shtojnë, bëhët pasohar në hajë. Për herë nga koftë, kry, kry, kry. Ja pa shohar në bënves. Qu, se jam të dollë me loshat bazen. Ja, ja, haqë këtë ju për kutë në pak shtu përri, se ko ka edhe në zetë. Dil ti loj, dil ti gazepi që qëllu, i valoj s'pa ma dhe më nejnë kom. Ha të marrë një mëmë që ti opi gjarë dhe tojrë e lo ma bazajnë që ti? Ja, valoj qash, aaa, harru val. Ha? Kur gjo? Ja, kur gjo? Të ka zhej masoninë. Ha që, ushtrin nga pak shtu se nuk pa ma dhe më nejnë. O, që më martin në zeza paguje BMW në tash kumështë e kësështë. Eo, ha ti hajtë fshin janë e na. Shka pshin sa të mëjshu në pëpkot në sto. E mërë Martin Qeni, Martin Qeni. Por bon është ti, më ngullë mu, unë për një me gjuna me kry në bazen, kry dy cu për e dojë. Jo, më të gjullë. Më ti nuk e nërësjet, latën. Jo, më konë kësha hupë më ti, që është të vëllaj kom që jetën. Me pazore.
Kosovë, Kosovë. Maza ma kesi, s'ki shka ban. S'ki kanë këto, s'ki kanë lënë këto. Pesha s'to një vadhë, marë, se s'ka tërtë. Në një vadhë dhe batë zbi, marë, si ke kina, si ke jemi njëjtë, është ke punë. Kjo i sholas në këtëra nun, levat temin me mbo bërtima, kësi se në shë... Rujo bacë rujo, rujo bacë rujo. Hajde bujrëm, hajde bujrëm. Po, bujrëm në bastoni. Ajë në kësajtë mërë. Sheva, do. O, ta sheshtë. Ah? Po, si jam ka di, o, Bacabib, nuk jam unë për këtu kjera e trej, o, Bacabib. A vlo dhe mërë? E kënë rejsh, e ke asim mirë. A? Se ke asim mirë. Jo më mirë është, s'kako. O, s'kako shkore, o, Bacabib, a je bërë fort. A më mërdojnë një kjera një herë, të ajtëm po mu këtu. A je bërë fort. Po, durët në zonë të gjollë. Që kështu të pastru pa ka burën, do far fleta që po frinër dhe sërë të jek. Asha zotë, vishë e kam thirën e në telefon, e pe din se kam ardhë unë, se shra zotë. Po, marë, po. A njeve, a kishit në pe, a kishit. Hadi, burëm shkujmë të shpja jam. Ha? Hadi, shkujmë të shpja jam. Hadi, edhe e shenë unë. Alla gjallniki, ja. Pa, qashtë shka me po po duhet. Qaj ki punë? Me punu. A vlodhe mërë? Me punu duhet, pa punë s'ka kur gjo. Qashtë është, qashtë është. Qaj ki në punë? Le mërë këta, vetëm herë shushia je mira, kalova mirë për rrugë. Mirë, keq nështë. O, Bacabib. Sa ba, punimi një, dë, tre numëri. Ky lastër është, o, Bacabib, i kam bërë 30 sahat rrugë për më arë qëto. Ani. E, mërë, Bacabib. Qa, më s'kjo në koma, me kërë, 850, o t'i gjollë, si mi janë gjitë 800 kualmet në rëzhak, na të këshyri. E, ki këshyri fotografi më ta kam shu në video, qështë? Në rëshën sërët qërë jam stjesit e i t'lirit. E, mërë, Bacabib, se zdo mu mush men, kur? S'po t'vete s'o kushtit i se... Kusht s'o kushtit? Se s'o më rëndësit i se... T'kam kalzu? Porja, s'o kur gjo... Porja, letër... Pasha, shqit not... Mukon e mirë, revishtit i... Shka ta merë nërë 300.000 t'koft fall? Shka? 300.000 franga... 300.000 t'kallu me i ka, jaspo, bajka... No e marë gansë, o, Bacabib... O, Bacabib, 300.000 t'kallu me kik, pas ka maru... Mas bajka... O, Bacabib, 002.022, hajtë di shka jam të full... Hadë hëpë shto. Pse s'ma ke pru me shliper? A me taj orë për uva? Pse nja ke bo kilometrat? Me shliper o këndosh ma pru me mash dhullit nga barë. Hadë shik një najherë. Shërë, e? E ka kohë me? Po, zëtë të kalla se tash kime kalla, kime dhezë, bashkë që shta do në zemra jote. Kime ku kalla ka? Po, puna shylëse, se nuk e kiti shylëse në aty. Gima? Ku o qëllëse? Ilo? Shë, ha, pretë. Ma qirë, s'u t'ele? O, Bacabib, o, Bacabib. Ose shalit tash? Ja, ba. A, të t'pëlqy? Mose jep shumë gasa e në kohen ku i shi, o, Bacabib. Se s'ko kohen? Ha? O, nuk kohen Kosovë, jo, Bacabib. S'ko në Kosovë, që këshore? Ti vishë janë zhujtë 30 frangë, 40 frangë janë zhujtë... Epi, epi gas, epi! Ta mënoj më shumë, se po mënoj më. A zëtë tash mënoj tash ja pafshore, nështë e jo tja për mu në flakën, shte nja, he? Të hongë shar juqë. Vishë mësë më thunë se ki me flejtë në ta? Një dy dit e para pak ishme. A? Po se sër ju më lo, lira pak se më të morë. Këshurja këtë përte shka mi e blini për mluja se i prishën të. Kujnë mi blem mluja? Kësurja. Hyp, më shalja dhe në shpen, dil dhe në katon që aty herë. Vishë le shori katon, po mërë dhe ishë aty. Dhe ishë aty, po mërë shra zëtën ta. A din migra automatisni? Mërë e qështë, po në vishë balonit që si grovë. E, shashtë që. Haj. Mosëm shko kun, mosëm shko lërgë, tek dhe në katon, ha, sheshëm dhe e ki. Haj, mosëm shko lërgë. Në folë, në folë. Ja pullën, një, të, tre. Ja, valha, nanqëm. Nanqëm, këko, ka. Qësh po ta marrë ka stortë, zhëllet, hebyrë. Au,
me qëtin cërkullor të kaka kjo. Kaka, me shku ne për katon. Jube për morën kësysh. Jube më propin. Jube shk. Morën kësysh të tut në shumë kodhë mu. E, kanë thonë, rënë drejtë. Se fitan. Shtë sobre se la me. Qështë të bo sobre unë? Hajtë. Vetë mërë bëndhja. A ty baj pis, a i pis kur. Kur s'ma kish ble, po ble në BMW 300.000 euro për mu. Pa jaj, a i një BMW pres, s'ma ka për mu e për ma bje këto. Po, këto puna të nona. Vish mi s'me marë nona, s'far moshtri, këte që ja di mirë në. Ja di mirë nona, sa ti hiq, hajde bibole. Po qëte, po qëte, ka, ka. E, moj, ma ti qeni. Qërë, bashkë i ka më steqet e tjerë, për ndarë është më shëshërë. Shëshërë se ka pas marak edhe këtë tonë jetën qështë. Mirë është, bëtësabib, mësë ngotë. Mësë ngotë, he? Ja, la ku ka e po qitë mi. A të të pëllë qyë, bëtësabib? He? Me pas qyrë, vetë që isha ditë me zgjellë që seshtë. Për me për zote? Palim njërë shumë, për rritë njëra pas në bo. Me ca bibë, sport është. Njërë dimë të kalëzurë. Ha, a ma shqeqenë. Njëra të rritë, po unë e di që sa për mu, që më do që shumë s'ma këshë për unë. Ha, tre nonës. Ja mërë në ko shkajtë për nonën, ja mërë së shkajtë për nonën, basi. E gëzash, basa bibë, sa shpuhim rena, pene në shkrujmë kontratën për nonën. A shpëm bisëna. Ja, të besoj une. A të që të karë puna me një shkrema. Ma mirë, basa bibë, kontratë. Une kur ta jatë fjallin e morë. Biba e merë, bëm dhenë. Me dikë, po, me të hongër fjallë, kur jo. Qërë, o që shto më standin ka tunë, herë. Këse kam ja marë tablat, të i ka syrihit, kam ja marë tablat me vetë mi shua njëna. E në nëshkrujmë kontratën, të notiri. Biba e merë bëndhin, biba e marë nonën, Martini Hekdor pi nonës dhe pi krejtë sanëm. Po më nështë sa problem. A bo, shkojmë e në nëshkrujmë kontratën të notiri. Po, dhe nashta, kur të më jodë dhe të këshyrën. Qështo, vishë më stadin halki se kina bo pazar nonën me bëndhin. Po mërë, të mërë. Po e shkreta bimve, ma hupi menin, ma rëplese. Masa kjo arë në shi dit, atë pëlqej. Mosu më shi të kaj dhe motë në mas. Ja pa, ja pa. Tabelat ja marrone, atë kjo në shkon. Vishke e kishë një kësini bihonën. Po dashke një pomë gjithmonë mja lidhë mas vijë. Zëtë atë të ki thonë. Hëtë hi mrena dhe bojnë më habbe. Mrena? Po. Ma mirë thash me e kry qëto. Po thua? Po më rëbur, pse? Ani, shpejt, pra, s'pët marrë vakta. Ski, unë vishpe ja heki tabelat. Ani ti dush me shku me shlejmë në uaqi, pa prit me se ek njëre, ja me se ngut njëre. He, pse? A i ka do mi hongre fjallë të shashka? Ja! He, shash. Po orët e dogonës mi jep. Me doganu, se i bon shtrajt ti. Një, dë, edhe për bizin. Bacabib, kësa i ban 30.000 franga, 40.000 franga, i ban dogona, bacabib. Martin, a bu do me shku të ta rrita? Po orët e dogonës një, me registru dë, për bizin tre. Që edhe një kohëtër për të ashtëj, edhe 2.000 euro në mujtë mjep, e këtyri në unë. A je ma mirë me mene, që di shkaj të full? Kallë mi kur ma mirë që më konë, për të kalëzëj, që për të kalëzëj pëse? Ta është të shpenzimit më kanë rritë, këto du të me këshyrë. O, për të sabib 30.000 franga e kushtojnë, dogona kësona, a je mirë me mene? E për ndash, mere që e ho me kërë kjo orë, hype në unë këtu edhe shka përdi. Jo, me se nuk kam ku me shu në anën e të... E, liekirin këtu, a mi partit dogonës, me registru, mi qitë bizin, edhe 2.000 euro në mujtë, me ta këshyrë edhe nonën edhe kjerën, se u hypë hekri Martinu. A, po nuk ka ma lidhe nona me hekrë të kalzojnë, a nonën të hekrit se kina. U hypë i zini. Po asë nonën me benzin nuk e kina, bacabim në kina nonën dizel, so haxha nona jun. Mësë zga që, mësë mësë i gra të këshia... A, si ka të me mora? Përlo, ju, s'po du me morë, që ba s'po du me morë, pishman jëmë. Mere nonën, pra me vetë dhe që është vitër, hajtë, hajtë që s'kon vakë Ja, më së gotë, ja, për të erë ka dole. E mi porë të dogonës, mas pori. Mas pori, mi qëtë ndurë. Hadi. Lekë ka për amasoni logi. 5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000. Ja, e ka 200 njërën, të mësë logarit ka 1.000. 15.000, 16.000, 17.000, 18.000, 18.000, 18.000. 20, se të nemi kur ditë nuk shë? 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. U kry, anë.
Edhe? Shka tash? Ka 2000 euro tash. Anë, që e vishë për dogonë t'i gjallë edhe për regjistrim. Të shkujnë, të si shoni, që i marrë dogonë. Që 1000, kape? Po? Që... Që ku i ki 2000? Ja, ja. Ha? Për 6 muaj me jep taj vire, se zbisejnë ty. Ty zbisua ti, që shpo për 6 muaj e da imi? Ti i pisje ti. Ti ha fjollë. Kret me jepës tu, për 6 muaj 12.000 euro. Tani, kur t'vish virës, me jep edhe 12 të ndime 24.000 euro. Da, shu t'i gjallë, da, për t'lu t'i mira. A, ki sa hi? Po... A jina 50-50 që t'ashti? Po, t'ashti jina 50. A, këqyr në onën t'ashtë rëmës për hatët më mves? Po, me ta këqyr në onën, si të bollë, ma mirë, sot që këm këqyr dhe t'ash. Po, unë jëm gjallë halalli, bre. Po, unë jëm gjallë që në onën këqyri, minajt gati. E, në onën, kur, ha, kështu një del. Hadë, që që shkojmë t'himra e në tashë? Që shtu me mojt pare durve në onës e vladi ha kështu një del. E di unë. Me që qëna qërë dit. Ti e qërë dit unë e jo. E qërë dit të që se merë në onë në Zhvicër. Bacabib. Ha. Prej sodit, ja pa fsharin onës. Ha. Edhe ja pa fsharin bëmves. Unë e vazhdoj t'u një. Për harë. Hadë him në nëshkruj në atje. Isha Allah ki më koni lumë. Hadë. Unë në mësë me morë. Hadë t'him të nëshkruj në kontratën. Kontratë, që ku jam unë këtu? Njëri gjallë, për para syve. Kontratë, o, letrë, me të ku du të shkuë që. O, Bacabib. Ha? Nuk, unë e ty zdë besoj pa kontrata, je mirë me men? Së më besën? Jo, pa shazotë. Që mërë mërë parët, mërë bivirë, mërë në unë me vetë i shkanë zvirë. E, me së më shtimi për sërit ka... A, së po do me nëshku kontrata? Për shka për me nëshku. Së po do të me e kina në kontratë, me nëshku, a i në morë vërsh ashtu. Hajde, hajde. Hajde. Javid, Javid, kom Javid. Javid. Javid, Javid. Ha bra ha. Djysha ka dik. Ha? Djysha ka dik. Nona ka dik. Ho. Nona ka dik. Çobo? Nona ka dik. Nona jo. Na pas dik nona? Zot e losh, nesh. O, kosh nosh, mos zotit po te trujt. Ku? A më shtu fora? Ku po pse? Ha? Pse? Na foka jeme. Ha. Edhe kirrën e kam unë edhe porë ti mora. Faleminderit shumë drejton. Ciao. Faleminderit shumë Bacabib. Rrim bile për vorrim. O ta, e rrim për vorrim. Ku po shkon? Ka. Ka. Korban ban. Korsban zban. Badi hova, su shkruone. Su shkru më lëmë të ru. Shna shumë shka me bo. Kjo dhe o që shtu.